Lista serbe duket se nuk po i ngutët fare për formimin e institucioneve të reja të Kosovës. Tani pasi që e kanë marrë ftesën publike për konsulta nga i nominuari për kryeministër i koalicionit PAN Ramush Haradinaj, Beogradi përsëri hyri në lojë. Është vetë drejtori i tash të quajtur zyra Serbisë për Kosovë Marko Gjurić, i cili të mërkurën nga Zveçani nxori në paqëndrimin dhe këshillat e shtetit të tij, Karshibërës së Kosovës me qeveri që doli pas votimeve të 11 qershorit. Këshilla ime për përfaqësuesit serb është: ngadal mos u ngutni. Lereni një herë shqiptarët në mes vete të kusuriten e të mirën vesh dhe më pas ne së bashku do të definojmë e të kuptojmë se çka është interesi jon dhe a kemi ne interes në gjithë këtë punë. Pas kësaj Gjurić në rolin e tij politik, ku pakicën serbe gjithnjë e paraqet si një viktim të shumicës në Kosovë, thotë se për këto çka thot ai duhet të kenë ndikim. Ne mujte. Mos na vendosni neve serbëve në Kosovë me tuhi mes Çekanit dhe Kurthës. Pra ne të mos jemi subjekti konfliktit. Prap ju them së pari partitë shqiptare të gjejnë marrveshje në mes vete e më pas vim ne. Në fakt, ky qëndrim vetë sa ka reflektuar te lista serbe që në kuvendin e ri të Kosovës fitoi 9 tulce deputetësh. Vetë kreu i listës, Slavko Simić, ka ndruar fjalët, ndonëse në fillim ai tha se do të shkojë në konsulta për të formuar institucionet me krejt palë thirrëse, ai tani thot ndryshe. Në një deklarat për gazetën Politika të Beogradit, Simić ka thënë se në rastin e Ramush Haradinajt, ai së pari duhet të bëhet mandatar zyrtar për kryeministër, e më pas serbe do të ulen në takim me të.